Jo, me zinxhir nuk e provova, hypa te këto gjërat këtu se doja të shifja, se e pashë dy kapërcehesh. Edhe thash, sa e hyp, e qa problemi ka. Që po më rrëshkasin e të tjere. Rrëshkasin këmbës ishte i lagur. Po ti në fund, s'tu dha ti kishe pa ato pllakat. Jo, shpirt, nuk... Sepse gjithë po i thoshim jena është në rregull për ne. Po i bitem te asnjëri. Sepse kjo po na thoshte, ka krau im thoshte i kom gjitha të verdha. Po. Në fund fare, kur e mylli, që i ra dhe gongut dhe prapë... Duheshin bo gjithë krahat pra. Po lëvizëm unë të paktën lëviza dhe e pash kraun e kësaj dhe pash që ajo e funit, vetëm e funit, ishte e bardhë. Vetëm e funit ishte e bardhë. Po mua më binte drita, nuk jap faj dot askujt. Gabova, më pafsh. Nejse më më. Gabove dhe tu di kishe ram, ha s'ka rëndësi, ky është ma bet kot. Nuk të bëj. Hajde o burr tani. Ky është ma bet kot. Kjo më është ka që bëj gjë këtë, s'bëj gjë këtë, del aty, kryj punë, ec. Aman. Ta kryem. Duhet me liru çik vete nga këto u bëbuja këtu, u bëbuja aty, o bëbo jo, jo, do jetë, o bëbo kush e di ku do, o bëbo do na thyhet i jo. brinjë, o bëbo. Po jo, po se s'thyhet brinjë. S'thyhet brinjë. Mund ndodhin aksidente, për shembull Henry rrëshkiti. Jo, Henry u lëshua, nuk është rrëshkiti. Se pashë, pashë që shumë besova që rrëshkiti nga atletët. Nga e kuqja, nuk e, unë se di, unë të më thonë ta di ta bëj si... Nga e para, nga e dyta, nga kali... Nga e treta hydhesh më vlla. Jo, jo, nga pengesa para, apo ke e dyta që ra? Hypë deri te e kuqja, nga e kuqja pastaj kapesh me gjoks te e verdha dhe kthehesh mrapsh. Se kuptoj... Jo, thot se kapa thot ah. si kuqe tu rrëzua. Te e dyta u rrëzua që deshi rashë unë sipër. Është e dyta. E kubave ishte e vështirë. Pa. Po. Shumë e vështirë. Duket shumë e vështirë. Jo, jo, ishte shumë e vështirë. Tani është shumë e vështirë, nuk është se është më... Që është e lirë kur thosha unë, kur bërtit që ty shtroje kubin, e domethënë, ishe mbi kub, kur e merr dhe dhe e shtron mirë po, që kur të hypësh mos të po, ashtu. Po, Se kështu vetëm kalo, varet se si e vend, po, si e po. vend Si o si përfaqja, se s'është e drejtë e drejtë. Po, po. Të shkasi, më. Edhe ky fakti që kur bëhet sfida ju jeni aty, s'duhet jetë. Nuk duhet jetë. Nuk duhet jetë. Unë ndjem më shumë me trysni faktin që ju jeni aty, se sa duke bërë sfidën, se kur nuk e shef publikun sipër, je rregull, ti zbaton. Po kur ju shof ju aty e dëgjoj zërat, unë e humb fare. Është vërtet, nuk ne nuk duhet me qenë aty. Unë personalisht. Ose me nejt larg ne, mos me fol hiç. Jo, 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 rrini sallë, rrini brenda. Duhet me qenë fare. Unë personalisht e humb fare. S'duhet me qenë fare se janë dhe këto variantet që çohet dikush të ndihmon nga afër ku duhet. Ç'është ky muhabet? Duhet duhet të jetë fair fair. Domethënë nëse sfida është për të treve. Se tani nuk është sfida do të fitosh një bluzë, më kupton? Po, është po. do rish apo s'do rish, dhe çohet ajo tjetra, që çohet ajo, ajo tjetra dhe i tregon këtij tjetrit, nuk bën fare më burri, nuk bën fare. Po çfarë po bëjmë ne tjerët këtu patëre? Nuk bën fare. Tregon shumë për gjithsecilin. Po, tregon shumë për gjithsecilin, po tani, nuk më... Nuk e... Po pra? Po ik E tani. mira e don mos me interferu kurkush. Në qoftë se është mes treve, le ta bëjnë ata tre. Po jo pra, se na, na vinë ta njëshat pastaj, po. Ta lejm, ta lejm tash i mas kësaj, ta lejm t'i thena Po. gjithë ku jena Po pra, po ndërkohë e ha njoni prej nesh. A mund ta shoh? Po, mund ta shohësh, Jo, do ta shohësh mrena nga do ta shohësh brenda, siç e shohin të gjithë, s'ka nevojë të jesh jashtë. E tmerrshme është kjo gjë. Është e tmerrshme. Atë po i thoja, unë s'kam trysni nga publiku, po duke e ditë që jeni ju atje, më ikën zërat, kjo tjetra që çohen edhe ndihmojnë, nuk, për mua nuk. Por, thash, nuk është se, se robi e bën pikë dhe mjaft, ashtu si kemi bërë gjithë gjërat e tjera. Por që, në rast se duhet bërë një diçka më mirë, është jo, jo, ke drejt, ke drejt. Secilin. Ke drejt. E vërtetë. Minimalisht të, të humb fokusi, shpërqendrohesh. Kjo është shumë e vërtetë. Edhe unë jam, jam i dëgjoj gjërat, më kupton, edhe fik, më ndikon. Interferon? Po. Shkëpusin, shpërqendrojnë. Dikujt mund t'i japi forcë, forcë, karikim, dikujt. Përqendrim. Mua më bllokon fare, edhe sikur të jetë emri im. Po, po, qartë, e kam vënë re. Ke vure, kemi vure, ke, ke basketbolli, ke volejbolli, sa më shumë të të thërristin forca Blerina, aq më shumë bëje gabime. Po. Nuk duhet me, me të folë në dorë. Jo. Më hyp ajo ankthi presta, prestacionit, gjithmonë. Që kur kam qenë këlysh. Me, me përgjegjësi më të madhe kështu, Më- kur, po, kur të, e ndjej, kur të bëj po. Ty tifozlik. ty të karikon kjo gjë? Ty Me më fol, zërat, po. me më fol, jo, s'më karikon. Edhe, edhe unë, edhe unë kam përshtypjen është çështje fokusi. Unë kushtër edhe për më flisë. Fus që Ndoshta më karikon. Ndoshta. Për Por mua që, është çështje por, që- fokusi. por që interfe, interferenca pasaj do më jepte e, shumë bezdi. Pra Mundohem kur, dhe më thënë me, me nda, po pra kur, jo, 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 pa diskutim, pa diskutim. Tifozliku mu më karikon shumë, por interferenca pasaj që vjen një lojtar tjetër, ndihmon një lojtar tjetër, tu i dhën mend, e tu, tu i bërtitet. Po jo, po, dikush është problemi se okej, kjo ka ndodhur më shumë se një herë. Po ka njeri na sipër më burri dhe që po e shef ti thot, ore, do shkosh te vendi jot ti ose kthehuni mbrapsh ose etj etj. Pse lejohet? nuk ka pra. Po pse, atëherë pse mos vinte Romire 18 të tjerë të vinin të ma bënin kubin mua? Që është ky muhabet tani se ngelëm tu tu Jo, fol për këto gjëra. Është gjithmonë për, për me pas një fair play. Po është gjithmonë një Se ai një as do muhabet. merrte vesh ku ka ku, ku do kishte gabu. Po ka shumë lojra këtu që shifet karakteri i gjithë secilit që kush do me bo Po, po hile, janë kush do me sfumatura aq vogla shkurt. viso sa publiku nuk i vën re, Po mirë, më, i vëmë re ne që jemi aty për aty, E që bë? duke njohur dhe personazhet shumë më në thellësi se sa vetë publiku. Edhe ajo nuk ka dashur me ndihmu atë, ka dashur me dal në plan. Po, e di vetë më se ne pse, se s- Njëta gjë siç bën me Mozin që i rin, si do që kap qoftë, mas fustanit, kap a, a, nuk është kës, m, pra, gjejmë një vokale. Moza, Moza vajti të ndihmoj Bujarin, ajo vajti të ndihmoj Mozën, domethënë, nuk është se Ah, qartë. Këtë jam unë, të thonë. unë kur po lushim këtë lojën me kufjet, që po Po. thosha, s'me mersha vesh edhe kur se mor vesh, Mbylli me me nejtën e 20 ditë, s'kom që me bo, si se më të e kuptua, isha ku... Maja thonë do se shif knej, që të ko, po s'du me bo me kopje, unë, Jo, jo. Unë du me fitu unë, jo me fitu ti. Po me ti, pa, s'më intereson. e. Dhe nuk është e para që ka bërë këtë gjë që në fillim e ka dash, pastaj e ka sha ose anasjelltas. Janë ca që duan rezultatin, domethënë pavarësisht se si e arrin. Nuk është e para, po të them, Po po, jo, jo, ka sa dush e burr. që kanë hy dhe ne kanë dalë. Po, Se kuptoj, se konceptoj, se kam bërë. Po, tregon tipin e gjithë secilit, a, si i bën gjërat në jetë. Ashtu i bën dhe në lojë, loja Ajo tregon bëri me shumë hile për dhe rotin. brenda, po nuk është ai më problemi. Se çfarë do me bë ti me jetën tënde është problemi jot. Kur më hyn mua në pjesë, aty më shkatron. E ne, Edhe sapo më kishim fol aty në mbrapa, domethënë një person fare zero, edhe shyqyr kisha dhënë një Zotit- mundësi. Shyqyr Zotit maro kur Erdhe mbaroi kërkove.